edhe pa të pyetë Zana Çela. Në atë kohë ishte kundër si gazetar si puna jote e televizionit. Riknozi dhe i madh rikota të pamet atë mori të dukje shumë të madha kur hyrën në skenë, po nuk e mora as madh kur dole. Çfarë mundën për këngën? Tash në çfarë vini dhe në zonë? Ha, dhe në zonë, ky rebeli kam qenë. Më thaja, imi në 87. I thash një kjo, mas 20 vjetë, shtana të këngë që në këngë sonë, du harron gjitha, kjo këngë ka përkën prejtësi. Pa e ka vashë, ata që mirë, e ve mi basë, thashën. Edhe kësë nëllë, në tash, basë, e thotë, ma ke fitu, saj që i takonë në zonën. Në botë, gjdo artist jeton me të drejtën autorit, pra me kliki, me filmet, me këngët, me... Tu në Shqipëri, është i vetëmi shtetë botë që pagun shteti artistët. Pa, asim vënd kapitalistë botës nuk e manë shteti artistin, artisti manë shtetin.